Një zjarr i madh ka rënë sot në mesditë rreth orës 12 në lagjen 15 në Durrës, e cila përfshin zonën e spitalës. Nga flakët janë përfshirë disa banesa të vjetra që ishin lëshuar nga pronari i tyre me qera për biznes. Dëmet materiale nga ky zjarr kanë qenë të mëdha, pasi tre objektet e djegura shërbenin si magazin, mobileri dhe servis bicikletash. Falëndërhyrjes së menjëhershme të 5 mjeteve zjarr fikse, u shmang përfshirja nga flakët e një rroba qepësie aty pranë, si dhe banesave të tjera private. Nuk raportohen dëme në njerëz nga ana efektive të zjarr fikseve, si dhe të policisë, ndërkohë që ka nisur puna edhe për evidentimin e dëmeve. Ndërkohë një grup hetimor ka nisur nga puna për të zbuluar shkakun e zjarrit. Mendohet se ai mund të jetë shkaktuar nga ndonjë shkëndije elektrike për shkak të rrjetit teje të amortizuar.